Tashma dhe mësafirin e pare kemi këtu, është kjo zonja Qendresa Ibrahimi nga Këshilli Rinor Kosovar. Do flasim pra për Këshilli Rinor Kosovar, ka publikuar ditë më parë, në fakt me 16 të këti muaj, një raport në lidhje me qëndrimet e Këshillit të nxënësve të Kosovës rreth cilësisë arsimit në vendin tonë. Detajet të tjera këni rastin të kuptoni në vazhdim. Mirëseerdhe, përshëndetje Qendresa. Mirëseerdhe. Jemi mirëseerdhe, na thuaj fillimisht për përmbajtjen e këtij raporti. Fillimisht, kisha pas dëshirë me prezentu pa Këshillin Rinor Kosovar, i cila është organizatja qeveritare e themeluar në vitin 1999 në kampet të refugjatëve gjatë luftës, që për qëllim kishte aktivizimin e të rinjve. Që nga viti 2001, Këshilli Rinor Kosovar është fokusuar në fushën e edukimit dhe përmirësimin e cilësisë së arsimit në Kosovë. Rrjedhimisht në vitin 2005 është filluar dhe është themeluar Këshilli i nxënësve të Kosovës, që tashmë funksionon në umbrellën e Këshillit Rinor Kosovar. Raporti që tash është vetësh është lansuar, qëndrimit të Këshillit nxënësve mbi cilësinë e arsimit në Kosovë, është raport i cili është ideja fillimisht ka filluar nga hulumtimet të UNICEF-it, ku Këshilli Rinor Kosovar veç ka qenë partnere në hulumtimin e cilësisë së arsimit. Këshilli nxënësve të Kosovës, përmes këtyre të dalunave të hulumtimeve të UNICEF-it, e ka shtyrë për me kriju një organ këshillëdhënës, që është klubi për arsim më të mirë, ku veç kanë fillu hulumtimet mbi cilësinë e arsimit në Kosovë. Po, dhe në fakt, nga ky hulumtim që keni bërë, në ai është përfshi gjithë vendit, të gjitha komunat? Të gjitha komunat e Kosovës, mirë po, sistemet në disa shkolla që mësohen vetëm me gjuhën serbe dhe kam plan program tjetër, atëherë në ato nuk kemi pas mundësi për me pa plan programin e tyre, mirë po jemi prapë në kontakt edhe me disa nga organizatat në Mitrovic. Dhe në fakt, cilësia e arsimit cila është në vendin tonë, ka shumë gjykime para gjykime dhe ju çdo herë flitet mirë për cilësinë në vendin tonë. E vërtet, në këtë raport jemi fokusuar në tri kategorinë apo në tri elementet se cilat vëqë janë më të rëndësishmet në cilësinë e arsimit, që është procesit dhe përmbajtja mësimore, mjedisi mësimor edhe është bugjeti për arsim para universitar. Në të tri këto komponente është parë që kemi sfida të ndryshme, ka gjanat të cilat nxënësat në stop hasin në probleme dhe ballafaqohen me to çdo ditë, po prapë përmes hulumtimeve që i kemi bo, kemi arritur që me kriju disa rekomandime edhe me i adresu në institucione përkohëse. Po, para se të kalojmë tek rekomandime, nështë do flasim për së cilën të paktën, nga një të cilën kategori, mund të thuash. Për cilësinë e mjedisit mësimore, këni pasur fjallën këto dhe mendimi për mënyrën, vendin, objekte dhe mundësia që i ofruhet? Po, fillimisht, krejt këto hulumtime dhe krejt këto problemet të cilat veç i kemi evidentuar, janë si rezultat i hulumtimeve të Klubit për Arsim Më të Mirë dhe Këshillit Rinor Kosovar, ku Klubi për Arsim Më të Mirë ka formuluar një pyetësor edhe kemi parë edhe me disa biseda të cilat i kemi parë me të gjithë nxënësit e shkollave të mesme në për të gjitha komunat e Kosovës. E kemi pa që mjedisi në përshkolla nuk është mjaftueshë motivues, ju mungojnë të disa elementet të cilat janë bazë për cilësin që janë ndikojnë direkt në cilësin e arsimit në Kosovë edhe pse që kesh në mendjen e studentave të cilat vishën në përshkolla të mesme. Po, për shembull cilat janë? Ato ambjente gjësëse, mund të genë gjyrat, objekti, më pas mungisa, e ndryqimit të mjaftushëm. E vërtit. Tualitet jo dhe atë me kushtet të duhura, mungisa edhe laboratorve dhe të tjera. Këto e në qashtet kryesoret cilat e bojnë që cilësia arsimit veç me qenë në nivel më të dobet. Për shembull, laboratorët është një ndër çështjet kryesore të cilat nxënësit kanë nevojë për me u përgatitur për tregun e punës. Ndodh që shumë shkollave që kanë laboratorët mirë, por nuk i shfrytëzojnë ato. Është ndriçimi jo i duhur, nxehtësia në përshkolla, sistemi nuk është në rregull, ndodh që disa nxënës
nuk kanë mundësi për me mbajt mësimin për shkak të dimit, për shkak të ftohtit. Edhe kjo ndikon që nxënësit mos me qenë mjaftueshëm për përgatitjen edhe për tregun e punës pas fundit. Tek buxheti për arsim paraunivërzitar, çka keni ndashur me tek buxheti, kemi deri tek rezultatet kemi arritur përmes intervistave me drejtorat të shkollës, drejtorinë komunale të arsimit edhe këshillin drejtues të shkollave të mesme. Shumica prej tyre kanë treguar që problemi kryesor është mos menaxhimi i duhur, nuk kanë buxhet të mjaftueshëm, për shembull, për aktivitetet jashtëshkollore, nxënësit edhe mësimdhënësit nuk janë të informuar mjaftueshëm, edhe kjo menjëherë ndërlidhet me cilësinë e arsimit, ku nxënësit nuk i kanë mjetet e duhura për shkak se nuk kanë buxhet të mjaftueshëm, ose për shembull shkollat profesionale kanë nevojë për buxhet pak më shumë për shkak të laboratorëve që i duhen, materialeve të ndryshme. Disa nga rekomandimet që rrjedhimisht na kanë treguar edhe neve kanë qenë për avancimin e kushteve të cilat janë për laboratore për shkak se direkt menjëherë pas përfundimit të shkollës së mesme profesionale ose edhe gjimnazeve në zonë, se kur dojnë me apliku për një punë, atëherë në qofse veç nuk i kam pas ato procedura si zhvillohen, nuk kanë me qenë mjaftueshëm të gatshëm, ose anatominë e buxhetit, do me thonë se cila shkollë me pas mundësin menaxhimin e buxhetit totalisht vetëm nga shkolla e jo përmes DKA-ve. Po. Të ndalëm pak edhe të konsultimi i ligjeve udhëzuesve administrativ që i dedikuan ligjit të mësimit. Besoj që i keni konsultuar, a keni pasur rastin edhe të konsultani edhe ndonjë mësim dhënës edhe të tjerë për të parë edhe mendimin e tyre, po, se bashku besoj do të kemi rezultate më të mira. Sigurisht. Kemi bashkëpunim shumë të mirë edhe me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, kemi bashkëpunim me drejtorët e shkollave, jemi në kontakt me gjitha shkollat e mesme në Kosovë. Kemi arrit që së bashku me ardhurit e rekomandimet, që veç janë edhe në raport, lansimi i raportit është bërë me 16-in, gjithçka në atë tryezë të rrumbullakët ka rrjedhur ashtu si duhet, edhe kemi marrë rekomandime dhe komente të mira edhe në vazhdim që kemi me pas bashkëpunime edhe në të ardhmen. Këshilli Rinor Kosovar në muajt në vazhdim kemi fillu edhe me një fushat që është fushat për rritjen e vëdësimit mbi cilësinë e arsimit në Kosovë. Mirë, jemi gati në fund, po do doja edhe për tekstet shkollore të flasim. Dhe kjo ka që njëra prej temave të diskutuara nëse janë në përputhje me moshën e tyre, me pas nëse nuk janë shumë të vjetruara, nëse janë provokative, apo jo i ndajnë gjinit në mënyrë jo të drejtë të tjera. Pa tjetër, në tekstet mësimore është çështje shumë problematike, për arsye se ka tekste mësimore ku, si për shembull në landin e historisë, Kosova ende nuk është qytet i pavarur, ose flitet për rrugët të cilat kanë ndërtu, në landet e informatikës ende mësohet me Microsoft 2003-s ku ato nuk janë në funksion. Ka tekste shkollore të cilat janë në mungesë për lëndë të caktuara, edhe nxënësit detyrohen që përmes profesorit t'i marrin shënimet, ku edhe me ligj nuk është e lejuar që nxënësit non stop vetëm të merre dhe të shkruaj shënime, po të bëhen në mënyra më atraktive, si për shembull përmes prezantimeve, duke ja dhënë fjalën. Po, e vërtet. Mirë, dhe ku është një sfidën më të madhe se përket problemeve të nxënësve, por ndoshta edhe si është një zgjidhje? Kemi nevojë pak më shumë për bashkëpunimin mes shkollave dhe institucioneve publike, si për shembull mundësimin për programe të cilat edhe nxënësit mund me shku edhe me bë punë profesionale, me pa punë praktike, edhe që në të ardhmen edhe ata veç me pas edhe një kontakt me institucionet, me pas e qysh bëhet një punë praktike. Sfidë drejt tash kemi pas non-stop, për shembull është edhe pak e vështirë me nëzit në zonësit për me të regu për problemet të cilat i kanë,
Mirë po deri tash ja kemi dalë mirë edhe në vazhdim po shpresoj që kemi me pas bashkëpunim edhe me nxënësit, me drejtorat, po edhe me institucionet e ndryshme. A është diskutuar dhuna në përshkolla? Vetët nuk po na mungojnë si të mos këtë vetë dhe këta muaj të fundit. Po, edhe unë kam pa, vetë kam qenë nxënëse në shkollën Gjevde Doda, dhe gjeneratat e tash kam pa që jënë të kriju video që të cilat me njëherë ndërlidhen me dhunën në përshkolla. Gjatë tryezave të cilat i kemi pas me nxënësit, na kanë tregu që dhuna është një dukuri goxha e madhe në për gjitha shkollat. Kjo ndodhë për shkak jo sigurimit mjaftueshëm, kemi nevojë që DKA-ja me pagu sigurimin e shkollës edhe me pas kontrola, për shembull mos lejimin e armëve të ftofta ose edhe të nxehta që veç po ndëgjojmë tash që ka. Për të puna e sigurimit, kisha dash me cik që shumë herë nxënësit detyrohen me pagu sigurimin e shkollës, që nuk është në kompetencat e nxënësit. Kjo është në kompetencat e DKA. DKA-ja është obligume me pagu sigurimin e shkollës. Nxënësit janë ankuar që pagesat të mos bëhen përmes financave, mjeteve financare të tyre, mirë po të përfundohet nga DKA-ja. Po. Urojmë që këto problemet të mos sinë më të pak të zgjidhen disa nga ato, të falenderoj për ardhjen të ndem, me siguri do të keni një raport të ardhshëm që do të takohemi. Kismet, falenderit shumë. Falenderit shumë për kohën që ndati me ne.